Do doja t'ju bëja një pyetje gjithsecilit prej jush. E di cila po. Cili mendoni që del? Kush mendoni se duhet të dalë sonte? Jo, kush duhet të dalë, kush mendoni që mund të dalë, se kush doni, nuk ka forja. Kush duhet, po thet. Pyetja është kush mendoni se duhet të dalë? Gresa. Duhet të dalë Driloni. Xheneta. Gjesti. Arsyeja? Prej ngjarjes të fundit me mu. Leo. Unë kisha që i dë, po. Një do të mësë. Ma shpejt, Leo. Driloni. Rovena. Fatkeqësisht Gjesti. Vullnet? Pare e the, kështu që thuj. Gjesti. Gjeografike. Dude. Për shkak të afërsisë gjeografike, thuje pra. Driloni. Drenusha. Po s'po di bre, shumë e ronë. Thuj me është Driloni. Krejt kundër meje këtë, thune. Driloni. Po, po u mërë krejt këtë. Sara. Gjesti. Një tamam puna më punë këtë Driloni. Në rregull. Pas pak do ta kuptojmë se kush.